Shikues të nderuar të Radio Televizionit të UTA në këtë pjesë të emisionit, në lidhje kemi nga Vjena, do të na lajmërohet Ulqinaku jon, Sejdin Dino Mehmeti, ai përndryshe është në punës për integrim dhe diversitet në administratën e Vjenës. Përshëndetje. Përshëndetje juve edhe të gjithëve shiqësve tuaj të televizionit të UTA, si në Ulqin ashtu edhe diaspora nëpërmjet internetit. Shumë faleminderit që keni ndarë kohën tënde edhe me shikuesit e televizionit të UTA për neve në bëhet qefi. Tani e besoj që të ishin rrethanat ndryshe, do ishit në Ulqin në këtë periudhë? Sikur të ishin rrethanat ndryshe, pa tjetër, dhe më thanë kjo është periudha verës ku unë edhe shumë faktikisht bashkë adhetarët e mi nga Austria, kryekut nga Vjena, fillojnë dhe të thot me pregatitjen e pushimeve verore edhe faktikisht me vizitën e malit zi në tërsi faktikisht e Ulqinit në saj përket meje faktikisht. Si qëndron tani situata aktuale me COVID-19 në Austri, si e keni gjendjen? Po, gjendja mund të them që është stabilizu bajag i mirë. Momentalisht në Austri kemi dikun rreth 17.500 raste të infektuara, dhe me thanë raste të lehta të infektuara, shka të thot që është diku 0.3% e populatës të Austrisë, e cila është dhe me thanë e infektuar, kurse këtu në Vjenë janë diku rreth 3.700 raste, dhe të thot 0.4% të infektuarve. Mirë po, jeta publike në krasim para hajde të them 3-4 jave është normalizuar bukur shumë, kështu që pritet edhe që nga një korriku të liberalizohen edhe hyrjet faktikisht popullatës nga Ballkani Perëndimor, kryekut edhe nga Malezi, dhe të thot pa teste të koronavirusit. Do të thotë tani vjen situata të stabilizohet edhe të kthehet me pak a shumë gjithçka në një normalitet, kishe thënë kështu. Si ishte menaxhuar si situatë? Po, mund të them që qeveria austriake situatën e ka pas shumë bukur në kontrollin e vet. Do të thotë sa i përket menaxhimit është ndoshta edhe top vendi në Evropë, ndoshta edhe më gjatë. Me këtë fillimin e izolimit të ashtu quajturën lockdown, kemi fillu diku me 16 mars, ku do të thot me një herë u trajtuan dhe me thanë masat të repta ku krejt populata austriake e kryeku dhe me thanë e Vjenës ku unë jetoj, qëndrimin ma të madhë të kohës e ka pasu në shtëpinë e vetë. Mirë po mas ajde të them dita ditës atër u myllën edhe shkollat për shemull, u myllën edhe krejt gastronomia vjeneze, hotelet, kështu që do të thotë ishte me të vërtet një farë jetë fare e qetë edhe një farë jetë të cilën ne nuk e pritëm që do të shkoj aq shpejt, mirë po ka qenë shumë rregull që ndodhe ashtu, sepse qysh në fillim dhe me thanë i kemi menja nu infektimin dhe me thanë masovik në shtetin e Austrisë. Ju thoni që masat janë respektuar nga banorët e Austrisë? Masat janë respektuar me domos. Më thanë se mund të them që populata këtu është në një nivel shumë të lartë të vetë diesis, kështu që me të vërtet duke filluar me mbajtjen e maskave edhe duke filluar do të thot me vetë izolim, faktikisht vetëm familja më e ngushtë të cilat mbetëshin nëpër shtëpi, në rrugët e Vjenës apo edhe komplet të qyteteve në Austri, shumë pak ka pas lëvizje njerëzore. Atëherë është bërë anulimi i komplet komunikacionit aeror edhe komunikacionit publik këtu në Vjenë. Do të thotë duke filluar nga metrot, duke filluar nga tramvajat, autobusat e kështu me radhë. Në fakt nuk ka funksionuar, ka qenë një qetësi totale, çka natyrisht edhe
Kërkput unë për shembull edhe deri diku e kam shiju se shumë më tepër kemi pas kohë atëherë me të vërtetë për tu për kushtu familjeve, fëmijëve edhe familjes të ngushtë, them kështu. Ju si e keni kaluar pjesën e izolimit? Pjesën e izolimit, sa i përket mu, sa i përket meje, faktikisht ne me një herë do të thotë qysh me datën 16 mars kemi filluar të punojmë në home office. Pra, krejt klientët e mi dhe krejt pytjet të cilat paka shumë klientët e jonë na i shtrojnë neve si magistrat i qytetit të Vjenës, do të thotë ka shkuar në anë elektronike, në përmjet e-mailave, apo edhe në përmjet të telefonatave. Natyrisht edhe të sistemeve të ndryshme, si është Zoom, apo si është WhatsApp, apo si është Viber, e kështu me radhë. Ne, si qyteti Vjenës, edhe si Departamenti për Integracion dhe Diversitet, natyrisht me njerë kemi filluar dhe informatat, në për shembull në faktin, në rastin tim në gjuhën Shqipe, edhe në gjuhën BKS, i thonjë këtë, do të thotë boshnjake, kroate edhe sërbe. Pra, krejt pytjet e bashk atletarve tonë dhe personave që kanë një prapavi migrante nga Ballkani, pra në të gjuhë Shqipe apo të gjuhëve të ex-Jugoslovis, faktikisht jemi munduar me informatat ndryshme, me flajerat të ndryshëm që informimin ta kena në me të vërtet në 100% faktikisht, i cili edhe me të vërtet ka e kemi shumë bukur, e kemi përvecu dhe me thanë këtë pjesë. Do të thotë çdo gjë ka funksionu vetëm në përmjet e-mailave, në përmjet poste edhe në përmjet telefonatave. Ju ka, mendoni se ka rezultuar me sukses kjo pjesë kështu e organizimit të punës? E di që nuk ka pasur mundësi për një formë tjetër, por si është mendimi juaj, mundet edhe më mirë, kemi qenë përgatitur për këtë lojë pune në këtë mënyrë? Po faktikisht ishte një rast i ri, dhe me thanë me pandemi, natyrisht edhe shteti austriak nuk ka asnjë farë eksperiencë. Unë mendoj që për krejt Evropën edhe krejt botën, kjo eksperiencë ka qenë diçka fare e re. Kështu që do të thot nga hapi në hap edhe nga bashkëpunimi i shteteve të ndryshëm, do të thot është arritur për shtetin austriak, po flas pra një mas me të vërtet shumë reale edhe shumë e mirë faktikisht për bashkë atletarët tonë. Mirë po, si thash, departamenti jonë për integracion dhe diversitet, qysh nga 30 marsi ka filluar me të vërtet me masat në gjuhët e atyre personave të cilat edhe për shembull nëse kanë probleme në gjuhën gjermane, i kemi informuar me të vërtetë në gjuhën shqipe apo në gjuhë tjera. Do të thotë diku kemi mbuluar, departamenti i ynë ka mbuluar dikur për më 20 gjuhë. Ato janë domethënë anglishtja, gjuha arabe, gjuhë domethënë e popujve ballkanik, afrikan, ekstomerav. Kanë qenë pyetje të ndryshme të cilat ju kanë shtruar juve për në mënyrë që të informohen ato? Si ka shku kjo? Po, natyrisht, dhe me thanë kanë qenë pyetje duke filluar nga sistemi shkollor, për shemu si do të funksionojnë ma gjatë, duke filluar nga sistemi shëndetësor, edhe duke filluar nga masat e rrepta në fillim të cilat janë marrë, do të thotë informimet të cilat ne ishtë dashtë ma qatë të japim në fakt që ato dinë se si mund të strukturojnë ditën e tyre në një rast të ri, dhe të thotë në rast që 100% gjindën vetëm në shpi me familjen e tyre ma të ngushtë. Dhe të thotë qëto informat e cila ka qenë relevante për to, ato na kanë thirë ne edhe na i kemi informuar, si thash, ose në gjuhë të ndryshme, ose në përmjet telefonit, e-mailit, si thash, apo formave tjera në përmjet internetit. Jeni munduar që t'ju gjindeni pranë në atë mënyrë që t'ju lehtësoni
situatën e cila i shkriuar. Më tregoni pak se çfarë ka ndryshuar në Vjen gjatë kësaj periudhe? Çfarë ka ndryshuar në Vjen? Po ka ndryshuar shumë. Ka ndryshuar të parë, pikë pare të menduarit e njerëzve. Për shembull, kur nuk kam pasur bisedat ndryshme me shokët dhe shoqet e mia, me familjarët, të më thanë, cilët kemi kontakt dita ditës, diskutime se shumë prej tyre janë dedikuar jetës familjare, të më thanë, gjatë kësaj periudhe, dy muaj e gjysë, faktikisht, janë dedikuar jetës komplete familjare. Kur nuk është diskutuar ma tepër, për shemu se çka do të zim sot, të më thanë, çka do të pregatisim sot për mizdit, për shemu. Kur nuk është diskutuar ma tepër, për shemu, për natyr, për lirimin e natyrës, për përdhonimin nga ana jonë, të më thanë, si njës të natyrës. Kur ma pak nuk kam pa në Vjen, për shemu, automobila në mënyrë aktive, dhe më thënë duke buzitur, apo kur nuk e kam parë qiellin mat kaltër se këto dy muaj ditë e fundit, pa aeroplane, pa helikoptere e kështu me radhë. Më thënë, për mu, kjo formë, dhe më thënë, ka qenë diçka që shumë mirë është dedikuar natyrës, dhe më thënë, shumë mirë, dhe më thënë, edhe natyra pushojnë nga ne si homo sapiens, dhe më thënë, si njerës. Kjo është diçka fantastike. Bile, unë kishe me preferu këtë gjatë që ndoshta edhe në të ardhmen, çdo 3-4 vjetë ndoshta një muaj ditë të lockdown, dhe më thanë ku i mshohet pullës të resetit edhe ku faktikisht natyra pushojnë nga na. Do ishte diçka interesante që të kemi, me të vërtet është një ide shumë e mirë edhe kjo, që në mënyrë që edhe ne ti përkushtohemi vetes, familjes, por edhe natyra të pushojnë nga ne. Çfarë më intereson tjetër të di, është ai fakti që e di se ju atje keni shumë miq, keni shumë shok, por edhe familjar edhe kontakte të shumta, e besoj që keni diskutuar me persona të ndryshëm. A do të ketë turist në Ulqin këtë vit nga Evropa Perëndimore? Në janar të këti viti, në vikendin e dytë, isha ndër tjerash edhe si përfaqësua si panairit të me thanë të Vjenës apo të organizatës turistike të Ulqinit, ku faktikisht u munduame me afaristat ulqinak, të me thanë, të hotelieris, që të prezentojmë Ulqinin sa ma bukur. Edhe mund me thanë që interesi për Ulqin, edhe komplet për region, të me thanë, për Malzi, ishte me të vërtet në nivel shumë të lartë. Pra, në bas të asaj çka ne, të me thanë, në bas të feedbackut që ne nga musafirt e panajirit të Vjenës fituam, ishe mësët të sigurët se si vjet do t'jetë me të vërtet një sezon fantastike. Mirë po, desh dhe erë pandemia dhe mund të them që ai interes, dhe me thanë, është ullë në nivelin minimal. Në fakt, shteti austriak është të i ba reklam shumë të fort që austriak si vjet t'i kalojnë pushimet, dhe me thanë, në shtetin e vetë, në qytetin e vetë, në qytetet e Austrisë, në Lumejt dhe liqejt e Austrisë, të cilat janë fantastik, dhe që me këtë hap, dhe me thanë, me këtë reklam të shtetit Austriak, të forcohet ekonomia hotelierike dhe gastronomike, dhe me thanë, e shtetit am e Austrisë. Kështu që shumë rezervime të cilat, dhe me thanë, unë i kam ditë, apo shokë dhe miqët e mi të cilat kishin pas qef si vjetë dhe me thanë me ardhë në Ulqin, i kanë anëllu pushimet. Gjithashtu edhe sidomos sporti i kajtit, kitesurfing, me cilin ne jemi dhe me thanë shumë të njoftur këtu, janë dhe të thotë në atë nivel që mujen kurik dhe me thanë e kanë anëllu krejt, apo me të vërtet shumica tyre, gushti është ende muaj i cili pritet që dhe me thanë të vinë ma te për turista nga Austria. Atëherë kemi edhe faktorin, apo kemi edhe segmenti tjetër të turistve të ashtu quajtur gastarbajterave, dhe me thanë të cilët janë në një mas të madhe, sidomos nga Kosova,
të cilat, dhe me thanë, ulqinin, si destinacione kanë pas, dhe me thanë, numër njëshin. Çka ka ndodhë? Shumica e atyre, ajde të them, gastarbajtera, apo banorve të Austrisë, të cilat verën e kalojnë në Balkan, ato janë ullë mas të epërmi, dhe me thanë, në Kosovë për shemull, ku kanë familjen e tyre, kanë marrë atër familjen e tyre të ngushtë, edhe gjithë së bashku, dhe me thanë, kanë vizitu ose Shqipërinë, ose në këtë rast Ulqinin. Mirë po, masi që shumë prej tyre, dhe me thanë, gastarbajterave, kanë metë edhe pa punë, mund të them që pandemija në Austri ka, më thanë, shkatu një papunësi deri në gjysë milionit austriak janë momentalisht, dhe me thanë, pa punë, e ndërto janë edhe shumica, dhe me thanë, ka shumë edhe prej këtyre gastarbajtere, dhe me thanë, prej këtyre njerëzve të cilat pushimet i kalojnë dimi verës në Ulqin, ato nuk do të vinë si vjetë. Mirë po, me mos ardhen e tyre nuk do të vijë edhe familje në Kosovë, se ato financohen faktikisht, dhe me thanë, nga gastarbajterat. Kështu që unë, dhe me thanë, në bas të informatave që kam, në bas të ndjenjës që e kam, mund të them që sezona si mjetë në Ulqin do tjetë bajegi e redukume. Tash përqindje nuk mund të thamë, mirë po, do të kemi shumë ma pak vizita nga këto anë, dhe me thanë nga Evropa perëndimore, e cila do të ulet, dhe me thanë, në Maltëzi dhe të kaloj pushimet verore. Mendoni që ndoshta edhe sa i përket Malit të Zi, do ishte një ide shumë e mirë që edhe ne të fokusohemi në turistat vendas, si që ka bërë në këtë rast Austria që ka reklamuar edhe ka bërë publicitet për vendet e saj më të bukura në mënyrë që austriakët të vizitojnë? Ashtu, apeloj nga komuna e Ulqinit dhe nga, dhe me thanë, institucionet përkatëse të cilat janë kryeqput lidhura, dhe me thanë, me reklama për turizm, si ishtë për shembull organizata turistike e Ulqinit, që me të vërtet të orientohet si vjet me të vërtet në tregun, dhe me thanë, engusht, ku është, dhe me thanë, Bosna, Serbia, Kosova dhe Macedonia, faktikisht. Ato do të ishin si vjet natyrisht klientët e mundshëm që edhe ashtu janë, mirë po si vjet, dhe me thanë, edhe ma tepër, me ndoshta oferta të një përqindje dhe të thotë të ulje së çmimeve, ku atyre i lakmohet apo i ofrohet, më thanë, një ofert e cila është e mundshme edhe për ato persona të cilat sa i përket anës financiare momentalisht nuk e kanë edhe mundësinë aq të madhe. Natyrisht krejt rrjedha këtij procesi varet edhe prej numrit të infektuarve, se unë si pas informatave që kam edhe që të dëgjova që në Malë të Zi për shemën prapa shërrit numri i të infektuarve, si të mos në veri të Malë të Zi, e gjithashtu edhe në Kosovë edhe në Shqipëri. Atëherë mund të them që edhe situata aktuale politike në vendet si është për shembull Serbia apo kryeqput Kosova në momentin nuk janë aq të lakmueshme që njerëzit domethënë të udhtojnë në destinacione si është Ulqini. Mbaret natyrisht edhe për torturën të cilët ato ndoshta me teste apo me mbylljen e kufive nga ana dhe me thanë e shërbimeve shëndetësore që atyre nuk ja mundsojnë faktikisht udhtimin deri në këtë rast dhe me thanë deri në Ulqin. Dhe me thanë krejt këto pengesa kishte me qenë mirë të menja nohen nga ana shërbimeve të ndryshme, atëherë çmimet të jenë ma të volitshëm ndoshta si vjet, ashtu, dhe shërbimet të jenë ma nivel, dhe natyrisht pastërtia, sidomos të cilën e ka Ulqini edhe së pikë të dopt, dhe me thanë si vjet letë këqyre që me të vërtet të jetë në nivelin maksimal. I keni bërë ju planet për pushimet tuaja? E keni atë luks për momentin që të mendoni për pushime? Ajde të them, falë punës time që e kam unë dhe falë mundësis time që më ofrua që unë të punoj njësoj faktikisht nga home office, të thotë nga shpia, pa asnjë far dështimit financial, të them kështu, unë natyrisht
javën në arshme, nga marimi javët arshme me siguri, jo me siguri, po veç është e fiksume, do të ulem në Ulqin me familjen time dhe do të kaloj naturisht krejt verën në Ulqin. Mirë po, unë nuk jam një farmasë e cila mund të krahasohet me turistat tjerë, se unë kam edhe shpinë në Ulqim, kështu që edhe shpenzimet e mija faktikisht sa i përket pushimit verëror janë të redukuara në minimale. Mirë po, personat të cilat të thotë duke filluar nga blerja e letrës e aeroplanit, atëherë rezervimi i hotelit, atëherë faktikisht dhe më thanë, financat të cilat janë të nevojshme për restorante, për plazha, kështu me radhë, ato natyrisht janë aqë në nivel që shumica atyre ndoshta si vjetë nuk mund të më thanë të ato financat të siguroj për përshim. Unë, me familje, natyrisht do t'jem në Ulqinë, se Ulqini është pasioni imë. Do thot këtë verë do a kaloni gjithsesi, me pandemi, pa pandemi do a kaloni në Ulqin. Jeni të mirëpritur, ju atë dini. Nuk dia do të mbahet si vjet edhe skena verore në Ulqin, do të thot nga fillimi i muajit gusht. Jam duke punuar ashtu me kryetarin faktikisht e shtëpisë për kulturë, që ndoshta të organizojmë edhe një grup muzikor që të vi nga Austria që të maj një koncert të me tha një kuadër të këti festivali verori i cili veç ma është tradit të me tha në Ulqin. E natyrisht edhe si ajde të them iniciatori kryesori binjakzimit të Vjenës edhe të Ulqinit ende kam met aktiv dhe me thanë për akcionet ndryshme që indihmon faktikisht Ulqinit të promovohet sa ma mirë këtu në Perëndim, dhe me thanë në Grekut në Vjenë, në Austri. Do të thotë, i planifikoni të bëni edhe gjëra tjera përveç që të vini edhe të pushoni të relaksoheni në Ulqin. Duke të duhe pra s'ke thash nga skena verore, atëherë është edhe një projekt të cilin jemi duke realizuar me të rinjt nga Austria, i cili quhet Ulcinium 2020, dhe aty ishte planifikuar në marim të gushtit që të vi një grup diku ndoshta për me 100 personat të cilët të të kalojnë diku një aftit në Ulqin me party dhe me akcione, me adventur edhe të të thot me shoqërimin me rinin tjetër nga Ulqini. Mirë po, si thash, krejt këto janë plane të cilët ekzistojnë, të të thot edhe website për krejt këto plane, e unë, të më thanë, www.ulcinium.com, mirë po, krejt më varë, të më thanë, prej zhvillimit të pandemis në këto javë të arshme. Shpresojmë atëherë që gjithçka të kaloj sa më parë edhe që të kemi mundësi që pak a shumë pra të na realizon disa nga këto aktivitete që ju keni ndërmarë, por edhe që do vinë edhe tjera të besoj gjatë periudhës së verës. Unë ju falenderoj shumë për këtë bisedë kaq të këndshme. Mbëhet qefi që fillimisht jeni mirë dhe mbëhet qefi që realizuam një intervist. E besoj që do kemi mundësi që të takohemi gjatë verës pasi që i planifikoni pushimet tuaja këtu në vendlindje. Ju dëshiroj një udhtim të mbar edhe të kaloni sa më parë. Do të shihemi edhe live natyrisht. Juve ju dëshiroj natyrisht gjithashtu musafir sa ma të mirë, dhe me thanë, dhe informime sa ma të epër, dhe me thanë, për popullatën e Ulqinit, edhe po ju lusë edhe njerë, dhe të thotë sa ma të epër reklam për verën 2020 në Ulqin. Shtotë mirë, e na shikimi në Ulqin, falinderit. Kalofshi mirë, një ditë të mbarë, miru pafshim. Shikues të ndëruar, nga Vjena na u lajmërua Dino Mehmeti dhe folëm pak për situatën atje, folëm për planet, folëm për gjithçka. Besoj që ju ka pëlqyer si bisedë, me të vërtetë ishte e këndshme. Ne tani do bëjmë një shkëputje të shkurtër, rikthehemi pas pak.